Hapësira që po shihni prapa meje është vendi i dedikuar për shitësit me shumicë. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 2 vite që kur ky vend është hapur, mirëpo akoma nuk është në funksion. Shitësit preferojnë të vazhdojnë të shesin nëpër trotuare pasi kushtet janë këto që po i shihni. A gjithë s'ka kur i fea kusht a gjithë po është. Na qunë njerë e lama gjithë. Po të mluat ajo, qaj është. Të mluat. Të kese tjetë, të vesh malin. Ku të vesh, nuk e vesh më trovë. Po si nuk në pingoni, ka, ka pakuj kaza, pakuj policinë, në pingoni. Po nuk më ditëm se në s'ka dhe vetë nështë. S'ka dhe në ku me vënë kese. Pare funksional, dhe me është një apsir 3.000 m2 dhe nuk të vesh. A ti tregu, më thanë se që është lënë një aktiv dhe nuk po funksionon. Nuk vina të informu, se di valla aparat. Xhelal Ceka, drejtori ndërmarrjes publike komunale në Tetov, lidhur me këtë çështje theksoi se të gjitha kushtet nga ana e tyre janë rregulluar, mirëpo janë vetë shitësit të cilët nuk shprehin interesim për të shkuar në atë treg. Vendimi i 14, po dhe vendimi i 15 do të thotë tek do të si qytetarë do të nuk ishin të interesuar do të për të shkuar tek atje poshtë. Edhe pse do thotë ne në fazën fillestare do thotë zgjojse gratis nga ana jon, me qëllim do thotë që të filloj do të funksionojë. Me vendim të këshillit drejtues para 3 ditëve ne bëm një hap për para, dhe të gjitha shitësve të cilët shesin në për rrugë, në për qytet, ne vë mësojmë që të futën në treg, dhe deri në 31 prill 2016 ata kanë gratis tezgën. Makinerit e rënda të cilat blokojnë qarkullimin normal të komunikacionit, sidomos gjatë ditës së ejte, kur edhe është ditë tregu në qytet, revoltojnë te mase qytetarët. Ata detyrohen të ecin në rrugë duke rrezikuar edhe jetën e tyre, pasi trotuaret këtë ditë janë jo funksionale.